Da, la ea mâine. Tot eu, ai o cameră? Mere edhe tjetër edhe i kallë të dyja, që shukën tani shpejt do të... Mere të nështë e kjo kjo kallë... Që që kjo kallë më dhe për... Jo, se boba tha që do të një rënonë. Okej. Veq i kallë, se këtu së është me i fatë i rëzë këtë. Qëto e mënë, të që kjo veqa është. Po, edhe për shumë. I shka da se po djeve, se së është nevoj, a din me morë për asë, se sot gud me veq prishë. Si shtash ka ndodhe s'ka mërën. Që ta është dhe s'ka mërën. Ja që me ullë që të më rënë, e me një vësërë më rënë. Edhe ta një rëni ju pak shu plakur t'ina. Po, da. Nja një shepë. A në në rëni pak shu plakur. E knujnë ato në shumurime për ti. Se nëse elshojnë ata muzikën, okej, po nëse se elshojnë dine që se t'ina jo, ta një anis për shumë shumë. Mësë janis një anglesht, shepë. Jo, mu i fazhë anglishti. Mësë më kesh, Lorenz, që... Emocion, ma shumë po emocionu në onë e zahë që po në kine. Pa jo, e... Emocionu në onë e zahë, kam shoqë. Kam shoqë. Që në rënitë. Ma që vetë jamallë në cikur kur në rakitë në stërishë, në cikur shumë të tyratë. Pa, i kam sova që ta kumë në të. Kam? Pjesën. Ja kumë në të. Kone e këna? Ja kumë gjonë të vitrina ku qëmë të qëllin, pa, në të. A i ka, a i ke kam që? Pa, pa, pa. Shaka, pa. Ok, pa. Se se more me... Ja, pa, ma mishë. Prof, ti paske të të pasë e matë mirë. Pa, të dojsh me lecu këto. Pa, që të shkësh këne e, ja kështë të cilajtë. Edhe ja kom këtë të sëmpën e. Të denë që është dush. Që ma mirë vetë, kështë të Shau fore me mëra në fund. Që ti duhet? Oj, torte të angësha zemë. Që ti duhet? Në duke të paska të një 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 të një. A i valoni më tha mu përzit, tha e të njëhin ato dhe i bon një gote atje, tha ta një në... Dhe shka e i ekstrisë një qashtu. Po tha e vetë si që të ndrita ta dhije që kjo delta është edhe me dhejës. Me problem, në e vëzën dhe kur kam së të është. Po që ato... Unë e jo vjera të e prit nëse. Halla madhe. Halla madhe. Kë e djali jam i vogli. Po vesh ta vlerë në spitali kena. Ashtë nipe, atë në këta e në këtë nipa të mi. Na vlerë në spitali kena. O në gjolla. Aja motra jam. Tezja që ja kena i në atë luzës në adë. Ky vlovi kësoj. Ky... Po. Ky migja i ma. Kër këta i kena një për këtë. Gjalli tezës. Ti djerë të vogën të ka jo. Apo hapë të shumë. Vinë këta, kjo tash.